تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أجيث لفدي أتكون الله أتي إسبرهم دفدي أتي فلندرويم بريتي كركوهم ديم ذي بريتي كركوهم فاليا كركوهم مبرويتي أتك الله لارتسوار بريت كيشس ودفت السون ذي بريفي براويتون أتكشيا كيوت زن الله نكاكو شدفيون dhe ka e devion Allahu nuk ka kusht të adhëzoj. Dëshmojmë se nuk ka të adhuruar të drejt përveç Allahut një, i cili nuk ka ortak, dhe dëshmojmë se Muhamedi është rob dhe i dërguar i ti. Salavatet dhe selamet e Allahut qofshin për të, për familjen e ti, për të gjithë shokët e ti, si dhe të gjithë ata që i ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. O Allah, në e bëjt të dobishme atë që na ke mësuar, na emso atë që na bën dobi dhe na ashto diturin që na bën dobi, na ashto suksesin, na përmirso gjendjen ton të rësi dhe mos na lërë të mbështetemin veten ton asë një qast. Vazdojmë me librin e çmuar e Sharia të Imam Ebu Bekër Muhammed ibn Hussein al-Ajurri, Allahu më shiroft, me shpjegimet dhe komentimet e Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali, Allahu ruajt. Jemi në temën e 12, ku ka thonë autori rahimahullah, bab at-tahdhir min tawaifa yu'aridun sunan an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi kitabillahi ta'ala wa shiddati al-inkari ala hadhihi at-tabaqa. Do thot temë që flet për paralajmërimin kunder disa grupeve të cilët e kundrështojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me Kur'an, me librin e Allahut të lartësuar, dhe gjithashtu ashpërsia e qërtimit të këtij grupi ose të këtij lloji njerëzve. Thot autori rahimahullah, ينبغي لأهل العلم والعقل إذا سمعوا قائلا يقول دو مثلا njerëzit e dituris dhe njerëzit e menqur kur të dëgjojnë dhe një njeri që thot pra kur i thuhet dikujt ka thon i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam për diçka që është vërtetuar, dhe më thonë se është hadith sahih të djetarët e hadithit, dhe kursojnë se ndë një njëri ignorant e kundërshton këtë hadith duke thanë nuk pranoj asgjë përveç asaj që është në Kur'an, librin e Allahut, atëherë djetartë thot ata që kanë dituri dhe që kanë mençuri duhet t'i thonë ati ti e njëri i keq edhe ti e njëri atil prej të cilve na ka paralem, kundër të cilve na ka paralemruar profeti sallallahu alaihi wasallam, edhe kundër teje kanë paralemruar dietart. Thot pra Imam Ajurri rahimahullah, ati i thuhet o ignorant, Allahu e ka, i ka zbritur obligimet në përgjithsi dhe e ka urdhëruar profetin e tij sallallahu alaihi wasallam që të asjaroj njerëzve se qka u ka zbritur, të asjaroj njerëzve se qka u zbret atyre prej Allahut, si qka thonë Allahu i lartësuar, wa enzelna i lejke dhikra li të bejjine lin nasi ma nuzzile i lejhim, të më thonë ta kemi zbritur ty Kuranin që të asjarosh njerëzve se qka u zbritet aty, qka u shpallet, të më thonë pra Allahu ja ka dërgu Kuranin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ka urdhëruar që ai ta shpjegoj Kuranin. Dhe shpjegimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është vetëm, gjithashtu është vetëm me shpallje prej Allahut. Pra wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim,
pa kemi zbritur Kuranin që të sqarosh njerëzve se çka u zbret atyre, çka u shpallet atyre, وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ, edhe që të mendojnë, të më thënë për ajetet e Allahut. Pastaj thot Imam Al-Ajurri, rahimahullah, thot pra Allahu i lartësuar e ka vendosur profetin e tij sallallahu alaihi wasallam në pozitën e sqaruesit dhe i ka urdhëruar krijesat që t'i binden pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i ka urdhëruar gjithë njerëzit që t'i binden, u ka ndaluar ta kundërshtojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i ka urdhëruar që të largohen prej asaj që i ndalon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do të thonë ka thënë Allahu وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا, do të thonë atë që ju a jepi dërguari merreni, atë që ju andalon largohuni prej saj, wattaqullahu inna allaha shadidul iqab, dhe ruhuni Allahut, Allahu e ka dënimin e rënd. Pastaj thot gjithashtu i ka paralajmëruar Allahu subhanahu wa taala njerëzit që mos e kundërshtojnë urdhrin e të dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Edhe ka thënë: "Falyahdharu alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim." Pra le të kenë kujdes, le të ruhen, kjo është paralajmërim pra për ata që e kundërshtojnë urdhrin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atyre do t'i ndodh një fitne dhe do t'i kaploj dënimi i dhëmshëm. Pashtu thot, ka thënë Allahu, fela wa rabbike la yu'minun, hatta ju hakimuke fima shajara bejnahum, thumme la yajidu fi enfusihim harajan mimma qadajte, wa ju sellimu teslima. Do thot, jo pasha zotin tënd, ata nuk besojnë, nuk janë besimtar, deri sa mos të të marrin ty për gjykatës, për mos marveshje që i kanë më styre, pastaj mos ndjen ngushtim në vetet e tyre prej asaj që ke gjikuar ti, por të nënshtrohen edhe të dorëzohen plotësisht. Pastaj thot autori rahimahullah, thumme farada ala al-khalqi ta'atahu sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu u ka bërë obligim njerëzve që t'i binden pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thot në më shumë se 30 vende në Kur'an. Pra gjitha këto janë argumente se njeriu e ka obligim t'i bindet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ta ndjek sunetin e tij. Thot prandaj i thuhet këtij që i kundërshton sunetet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i thuhet o ignorant, Allahu i lartësuar ka thënë wa aqimus salata wa atuz zakah. Pra faleni namazin dhe jepeni zakatin. Ku e gjen në librin e Allahut se sabahu falet 2 rekate, dreka 4 rekate, iqindia 4 rekate, akshami 3, jacia 4? Kjo nuk është në Kur'an. Gjithashtu thot ku i gjen në Kur'an normat e namazit, kohët e namazit, me çka plotësohet namazi, me çka prishet. Të gjitha këto gjenden vetëm në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu edhe zakati, ku e gjen në librin e Allahut se për 200 dirhem jepen 5 dirhem, do të thon prej monedhave të argjendit, dhe për 20 dinar jepet gjysmë dinari, do të thon prej monedhave të arit. Ku e gjen Kur'an se për 40 dele jepet 1 dele, për 5 deve jepet 1 dele, gjithashtu, dhe gjitha normat e zekatit, ku i gjen ato në librin e Allahut. Gjithashtu thot gjitha obligimet e Allahut, që Allahu ua ka bërë obligim njerëzve në librin e ti, nuk mund të kuptohen normat e atyre obligimeve, përveç se përmes sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe ka thonë, kjo është fjala e dietarëve musliman, dhe kush e thot, kush thot ndryshe nga kjo, ai ka dalë prej fesë islame, edhe ka hyrë në fenë e mosbesimtarëve, mulhidinëve. Allahu
na ruet prej devimit, pasi na ka udhzuar, dhe thot, është transmituar prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe prej sahabeve të tij, radhiallahu anhum, janë transmituar fjalë sigur kjo që sqarova. Kjo është hyrja në këtë temë që e ka bërë autori rahimahullah, siç shohim se ka adet, do të thënë, këtë libër, që në fillim e jep një hyrje edhe e jep atë përmbajtjen e haditheve dhe e thereve që do t'i transmitoj më vonë. Në këtë temë do thot flet për paralajmërimin kundër grupit ose grupeve të cilët e kundërshtojnë sunetin Kur'an. Edhe kuptohet se disa grupe që janë paraqitur në mesin e muslimanëve i kanë këto cilësi, e kundërshtojnë sunetin duke pretendu se bazohen Kur'an, o bile ka dhe grupet cilat e kundërshtojnë edhe Kur'anin e sunetin si pas logikës, edhe kuptohet se kjo logikë e tyre është në realitet epsh dhe nuk është logikë, sëpse logika e shëndosh edhe pastër nuk e kundërshtojnë Kur'anin dhe sunetin, nuk e kundërshtojnë shpallin që është sahih. Të më thëna e që është në Kur'an dhe që është në hadithet sahiha, nuk bie ndesh me logikën asnjëherë. Edhe gjithashtu Kur'ani dhe suneti nuk kanë mos pajtim me zveti, kundërthanje, nuk ekziston Kur'an, kundërthanje, dhe gjithashtu nuk ka kundërthanje mes Kur'anit dhe sunetit, pashtu edhe në sunet nuk ka kundërthanje mes haditheve sahiha. Pse? Sepse të dyja, edhe Kurani dhe Suneti, e kanë preardhjen prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Gjitha është shpallje prej Allahut. Ka thënë Allahu, wa nëgjmi i dhe hewa, dhe më thënë, Allahu betohet në yllin i cili bije, ma dalle sahibukum, wa ma gawa, dhe më thënë, ky pejgamberi juaj që është dërguar të ju, nuk është i devijuar, wa ma yantiqu anil hewa, edhe nuk fletë prej ëndjes së ti, prej mendjes së ti, in hua illa wahjun juha. Dhe më thënë, çdo gjë që fletë është vetëm shpallje që i shpallet. Dhe thëtë, pra, ajo që fletë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, është në kundërshtim me ëndjet e njerëzve. Nuk është, pra, ajo që ka folë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, nuk është prej ëndjeve të ti, po është plotësisht vetëm shpallje prej Allahut. Edhe kjo shpallje përfshihet në librin e Allahut dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të thonë të dyja e kanë burimin e njëjtë edhe atë pistarin e njëjtë. Janë prej Allahut, Zotit të krijesave. Prandaj do të thonë këtu autori rahimahullahu do të tregojë paralajmërim kundër këtyre grupeve të cilët e kundërshtojnë sunetin me Kur'an. Pra grupet atila që nëse u thu ka thonë për nga meri sallallahu nëse më kështu, ato thonë jo në, dhe më thonë, stil argument prej Kuranit, kurse sunetin nuk e pranojnë. Edhe kjo është mohim, dhe më thonë, kjo është kufër, dalje prej islamit, sepse kjo është në realitet mohim i Kuranit, për para mohimit sunetit. Dhe më thonë, këta njerës pretendojnë se e mohojnë sunetin, por në realitet ky është mohim i Kuranit, sepse Allahu subhanahu wa ta'ala në ajetet shumta ka urdhru, si që i radhiti autori rahimahullah, thot, pra si që lexum fjalt, në mënyrat shumta, Allahu i ka urdhru njerëzit që ti binden për nga merit sallallahu alaihi wasallam, ti zbatojnë urdhrat e ti, të largohen për ndalesave të ti, edhe i ka paralajmëruar prej kundërshtimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe ka treguar se pasojat janë shumë të rënda. Gjithashtu në shumë ajete Allahu ka urdhëruar edhe ka barazuar bindjen ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me bindjen ndaj Allahut. Men yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Do të thënë kush i bindet të dërguarit, ai i është bindur Allahut. Wa man tawalla fëma ërselnake alejhim hafidha,
kurse kush kundërshton, do të thënë largohet, ne nuk të kemi dërguar ty si kujdestar ndaj tyre. Po ashtu ka thënë Allahu se ajo që flet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është vetëm transmetim, kumtim, do të thënë i asaj që e ka dërguar Allahu, illa balagham min Allahi wa risalatihi. Do të thënë është vetëm kumtim ose transmetimi asaj që e ka thënë Allahu edhe asaj që ka dërguar Allahu. Wa man ya'si Allaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Do të thënë kush e kundërshton Allahun dhe të dërguarin e tij, atij i takon zjarri i xhehenemit ku do të jetë përgjithmonë pafund. Do thot bindja ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është bindje ndaj Allahut. Edhe kundërshtimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është kundërshtim ndaj Allahut. Kurse zbatimi i urdhrit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është zbatim i urdhrit të Allahut subhanahu wa taala. Edhe gjithashtu largimi prej asaj që ka ndalu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është largim prej asaj që ka ndalu Allahu. Do të thonë se ai është i dërguari i Allahut. Edhe ka fol vetëm me urdhrin e Allahut. Prandaj Allahu ka thënë in alejka illa al-balag. Do të thonë ti e ke për obligim vetëm të kumtosh, të transmetosh atë që të vjen prej shpalljes së Allahut subhanahu wa taala. Do të thonë pra nuk mundet me pas kundërshtim mes Kuranit dhe Sunetit, pasi e gjitha është vetëm prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Prandaj Allahu ka thënë e felaje të dëbërun e Kur'an, do thotë pse nuk e logjikojnë ose nuk mendojnë thellësisht rreth Kuranit, wa law kana min indi ghayrillah la wajadu fihi ikhtilafan katira. Se sigurt kishte qenë Kurani prej dikujt tjetër dhe jo prej Allahut, aty do të kishin gjetur kundërshtime, kundërthënje të shumta. Kurse në librin e Allahut aja është prej Allahut subhanahu wa ta'ala, prandaj nuk ka asë një loj kundërshtimi, kundërthanje në të, asë të shumë të asë të pakta. Me gjithë se disa ajete mund t'i duken disa njerëzve që nuk kanë dituri në kuptimin e jashtëm, duket sikur ka kundërshtim mes njerit ajet dhe tjetrit, por pasi ajo e gjitha është prej Allahut, si që thamë, mes Kuranit, mes ajeteve të Kuranit nuk ka kundërshtim. Edhe mes Kuranit dhe Sunetit gjithashtu nuk ka kundërshtim. Edhe mes haditheve në Sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam nuk ka kundërshtim. Çdo gjë është në harmoni të plotë. Por nëse njeriu ka mangësinë dituri ose mangësinë kuptim, disa argumente i duken si kundërthanëse me njëri tjetrin. Prandaj dietart kanë shkru libra të veçant për t'i largu këto dyshime për njerëzve. Do më thënë, ajo që u duket shumë njerëzve të paditur, që u duket se është kundrështim, djetarët e kanë sqaru se nuk ka asë një kundrështim. Si që është, për shembull, libri që ka përmendur këtu Sheikh Rebia, është libri i Muhammed Emin e Shenkitit, është imami tefsirit, ka shkru edhe tefsir të veçanta, Edwa ul-Bejan, ka një liber defru i hamil i tirab an ajil kitab, dhe më thënë largimi i si thuet dhe thët i imaginatës se kundërthanjeve mes ajeteve të Kuranit, dhe thët ka të disa njerës që ju vjen mendimi se ka kundërshtim edhe ky djetar i madhi ka sqaru ato se nuk ka asnjë kundërshtim, do të thënë mes atyre ajeteve. Gjithashtu ka djetar që kanë shkru libra të veçantë për hadithe që duken se janë kundërthënëse mes veti, si është për shembull libri Mukhtalaful Hadith, pra hadithe të ndryshme, më thonë, i libri Imam Ibn Kutejbes, edhe djetarë tjerë, si Imam Shafiu dhe tjerë kanë shkru prej djetarëve të islamit, kanë shkru libra që të regojnë se gjitha janë në harmonit plod, dhe më thanë ajetet dhe hadithet. Prandaj, Imam Ibn Huzejme ka thanë, kush shë dy hadithe që mendonë se kanë kundrështim me zveti, letë misi e lato, edhe unë
e tregoj se si janë në pajtueshmëri të plot, në përputhshmëri të plot. Prandaj dietarët kanë tregu disa shkallë si duhet veproj njeriu kur se do thot hadithe që i duken si kundërthanse. Shkalla e parë është që të mundohet të bëhet bashkimi mes atyre haditheve sa ka mundësi, do të thon pa të ngarkim, si i thon. Do të thon ka hadithe që mund të bashkohen me kuptim të lehtë. Jo teprohet do thot me edhe do thot diçka që nuk bashkohet, sepse atëherë vjen shkalla tjetër se ka gjithashtu abrogim, nesh. Do thon ka hadith që është i mëhershëm për një që ka sjell një gjykim, edhe hadithi i mëvonshëm që abrogon atë të mëparshmin. Edhe gjithashtu ka edhe ajo që i thon arabisht tarjih, do thon mi dhon përparësi hadithit më të fortë, do thot në transmetim. Kur bëhet fjalë për hadithin, pra pasi disa hadithe kanë dobësi në transmetim e disa janë më të forta, aty përdoret edhe kjo, kurse për ajetet nuk ka, kjo shkallë nuk ekziston, ose ka bashkim të kuptimit, sqarim do më thënë të kuptimeve, ose ka argumentim se njëri është i më hershëm edhe i më vonshmi e ka abrogu. Si dhe qoftë, qëlimi ashtë se Libri Allahut dhe suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kanë burimin e njëjtë që është shpallje prej Allahut. Edhe ato nuk kanë kundërshtim mes veti asesi. Por do të ketë grupe ka paralajmëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se më vonë do të dalin njerëz të cilët do ta refuzojnë sunetin. Edhe do të pretendojnë se ata e pasojnë vetëm Kur'anin. Ka thënë Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ala inni utitul kitaba wa mithluhu ma'a. Do thot mu më zhdhën libri edhe tjetri që është i njëjt me librin. Do thon suneti që është njësoj në peshë, në argumentim sikur Kurani. Edhe ka thon ala yusiku rajulun sab'an muttaki'an ala arikatihi yaqul. Do thon së shpejti më vonë do thot do të ketë njëri që është ngopur i shtrirë në koltukun e ti, edhe thot alejkum bi hadhe l-Kur'an fe ma wajëtum fihi min halalin fe ahillu wa ma wajëtum fihi min haramin fe harrimu. Do thot ai njëri do të thot kapu një veç për Kur'anin, çka gjeni aty halal atë logaritani se është halal, edhe atë që gjeni aty se është haram, atë logaritani se është haram. Do thot asgja jashtë kësaj. Kurse në vazhdim thot pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, ala la yahillu, do ka tregu disa çështje që nuk janë përmendur në Kur'an. Ka thënë ala la yahillu lakum lahmul himari al ahli. Do thënë nuk është halal mishi i gomarit shtëpiak, do thënë gomarit but. Wala kulli dhinabin min as-sab' edhe gjithashtu se cila bish që ka dhëmë qeni, wala lëkatatu muahed, edhe gjithashtu ajo pasuria e mosbesimtarit me cilin kanë marveshje muslimant, illa e njështëkni anha sahibuha, përveç nëse nuk e do pronari. Dë thotë, këto qështje nuk janë të përmendura në Kur'an, edhe këto i ka tregu për nga mirë i sallallahu alaihi wasallam, se këto janë haram, edhe pse nuk janë përmendur si haram në Kur'an. Mirë po, ajo që është më rëndësi, thotë në fillim të hadithit, ka tregu për nga mirë i sallallahu alaihi wasallam, se do të ketë njerës të cilët janë dhënë mas dunjas, dhe më thonë që janë të zgjeruar në të mirat e dunjas, të ngopur, të shtrir, që nuk meren me dituri, nuk janë të angazhum me mësimin e Kuranit dhe Sunetit, edhe pretendojnë se duan vetëm komentimin e Kuranit, nuk duan asgjë tjetër. Edhe thonë, nëse është në Kuran, e pranojmë, nëse nuk është në Kuran, nuk është e pranuar. Dëmë thonë, njerës të cilët nuk e dinë qka do të thotë hadith,
çka do të thotë hadith sahih edhe çka do të thotë hadith daif, do të thotë merren me këtë, pra të angazhum me dunja edhe larg prej diturisë, edhe pretendojnë me pretendimet këtilla se ne vetëm e pasojmë Kur'anin, kurse kjo në realitet është pikrisht kundërshtim i Kur'anit. Më të shquar, më të njohur për këtë thënie, edhe pse për keqardhje të madhe, shumë prej muslimanve që nuk merren me dituri janë ndikuar prej, janë të ndikuar prej kësaj thënie, prej këtij mendimi, por ata që janë baza e këtij devijimi janë një sekt që quhen Kur'ani, të cilët në realitet rrjedhin prej Kadianive. Kadiani, dëmë thënë, grup në Indi, që prisin e tyre kanë pas njeri që gjenjeshtar, Dajjal, që ka pretendu se është pejgamber, edhe ka pretendu se, njëherë ka pretendu se është Isai, a.s., pastaj më vonë ka thënë se është pejgamber, i dërguar, e ka pas emrin Mirza Ghulam Ahmed, edhe ka argumentu me ajetin ku thët Isa a.s. vë mu beshiram bi rasulin jeti min ba'di ismuhu Ahmed, dhe më thënë ju përgëzoj për një të dërguar që do të vi pas meje që quhet Ahmed, edhe ka thënë se pejgamberllëku nuk ka përfundu, po do të ketë edhe pejgamber tjerë, nuk ka përfundu me Muhammedin sallallahu a.s. edhe për hadithin që thët, ose për ajetin ma kanë Muhammedun eba ahadim min rijalikum, walakin Rasul Allahi wa khatamen nëbijin, dhe më thënë, Muhammedi nuk është, nuk ka dhe një djallë, dhe thëtë fmi mashkull, për është i dërguar i Allahut dhe është vula e pejgamberve. Edhe ai ka thënë se khatem nuk dhe më thënë vul që përmbyllet pejgamberdhëku, për dhe thëtë unaz, stëli, dhe më thënë, sigur një prej bukurive të pejgamberve. Kjo është duke u bazu, pra komentime që i bazojnë në ignorancën e tyre. Thot jo komentimet bazuara në sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, në kuptimin e sahabeve, ose në kuptimin e gjuhës arabe. Më thënë, njerës që asë nuk e njojnë gjuhën arabe, e komentojnë Kuranin si u pëlqen vetë. Ose shojmë në edhe në kohën tonë, njerës që i bazojnë normat e shëriatit në përkthimin që ka përkthy dikush, edhe përkthimi mund tjetë i qëlluar, mund tjetë i gabuar krejtësisht, mund tjetë i qëlluar në një aspekt, dhe thëtë një domethënie, edhe pse nuk mundet mi dhonë kuptimi i plotë si që është në gjuhën arabe. Edhe njerës që nuk e kanë njëherë atë shkallën e parë, ose bazën e gjitha bazëve, njohja gjuhës arabe, mundohen, mos flasim për tjera, dhe më thënë njohja sunetit, njohja e fjalve të sahabeve, njohja e tefsirit që është prej pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe sahabeve, edhe mundohen me komentu Kuranin me mendjet e tyre, ose në realitet me epshet e tyre. Edhe vinë deri te këto devime të mëdha, edhe refuzojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kurse Kuranin e ka Allahu e ka zbrit, ja ka zbrit pejgamberit sallallahu alejhi wasallam që ai t'u sqaroj njerëzve. Do thot roli i pejgamberit sallallahu alejhi wasallam nuk ka qenë vetëm si postier, vetëm të bjerë letrën edhe të largohet. Por Allahu e ka dërguar që edhe ja ka zbrit Kur'anin gradualisht, që se cila pjesë që i zbret për Kuranit të praktikohet një jetën e ti, edhe gjithashtu të komentohet për pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, dhe të sqarohet, të detajizohet ajo që është e përgjithsuar, ose të kufizohet ajo që është e pakufizuar e kështu me radhë, edhe kjo ka qenë roli i pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem. Edhe kjo është diçka që tregohet në Kuran, do të thonë ata që duan të argumentojnë me Kuran, e kanë argumentin në Kuran. Wa anzalna ilayka dhikra, tasbritum dhikrin, që është Kurani, litubayyana lin-nas ma nuzila ilayhim, do të thonë që t'u sqarosh njerëzve çka u zbret atyre. Do thotë ky është roli i pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem.
Përndryshe, siç thot, siç e përmendi autori rahimahullah, pra ka në Kur'an shumë çështje që janë të përgjithësuara. Wa aqimus salah, më thënë faleni namazin. Edhe urdhri për falen e namazit është shumë 10 herë, disa thonë përmi 80 herë përmendet ose më shumë. Dhe në gjithë Kur'anin ka vetëm urdhër për falen e namazit. Edhe nuk gjinden detaje se si janë shtyllat e namazit ose si janë pjesët e namazit, kohët, kushtet cilat duhet e kështu me radhë. Kështu që gjitha ato janë të sqaruara në sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Po ashtu zekati, gjithashtu urdhrohet në vendet shumta në Kur'an, wa atu zeka, jepeni zekatin, edhe nuk ka në Kur'an sqarim të detajuar për atë se si jepet zekati, në çfarë kohë, edhe prej cilave llojet pasurisë, edhe në sa është nisabi, sa është përqindja, kështu me radhë, gjitha ato sqarohen në sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Po ashtu haxhi, gjithashtu Allahu ka urdhrua lillahi ale nasi hijju lbejti men istataa i lehi sabila. Dëmë thënë, Allahu i ka urdhru njerëzve. Pra, obligim i njerëzve, ata që kanë mundësi, obligim i njerëzve ndaj Allahut, është që të bëjnë haxh. Pra, kush ka mundësi që të udhëtoj deri atje. Dhe nuk ka sqarim të detajeve të haxhit në Kur'an. Po gjitha ato janë sqarun sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Edhe ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, li ta'khudhu anni manasikakum. Pra merrini prej meje rritat e haxhit. Edhe ka thonë la'alli fa inni la adri la'alli la ahujju ba'da hajjati hadhihi. Do të thonë nuk e di a do të mund të bëj haxh tjetër pas këtij. Pra merrini tash mësojni rritat e haxhit prej sunetit pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Edhe gjithashtu për namaz ka thonë sallu kema rëejtu muni u salli, faluni si që më shihni mua duke u falur. Dhe sahabët e kanë kuptu këtë qështje thelpsisht. Prandaj e kanë pyet pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. Sahabët kanë qenë njerëzit më ditur për gju. Edhe Kurani ka zbrit në gjuën e tyre. Edhe ata kanë prezentu, dhe më thënë, gjatë zbritjes të Kuranit. Edhe kanë dëgju prej pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Mirë po, komentimin e Kuranit ata nuk janë mundu të nëzirin nga mendja tyre, por e kanë pyet pejgamberin sallallahu alajhi wasallam për se cilin ajet. Ose ju ka të regu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ose kur nuk kanë kuptu diçka, e kanë pyet. Edhe për çështjet e namazit, pra në Kuran urdhrohet dërgimi salavatit, edhe selam. Ja ju helidhina amenu, sallu alejhi wa sallimu teslima. Më thënë, qëni salavat edhe qëni selam për pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. Dhe sahabët si e kanë pyet pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. E dim si të qëjmë selam. Pasi, va kam su, para prakisht, va kam su pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, të shahud, të tahiyatu lillahi wa salavatu wa tajibat, assalamu alejka e juhen nëbi. Edhe këtë, e kanë kuptu se kjo është pjesë e këtij ajetit, edhe kanë thonë dim si duhet të çojmë selam, por si të çojmë salavat, edhe i kam psu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Edhe innaka Hamidum Majid. Pra ky është kuptimi i drejt i besimtarëve, i sahabeve. Prandaj Allahu ka urdhëruar për ndjekjen e rrugës së sahabeve. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين do të thon kush e kundërshton të dërguarin pasi i është sqaruar udhëzimi dhe ndjek rrugë tjetër nga rruga e besimtarëve që janë sahabët atëherë nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Dhe thot, atë lëm në atë rrugë dhe fusim në gjehennem, edhe sa vendi keq është ai. Dhe thot, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam i ka tregu detajet e secilës çështje. Në radhë të parë, ajo që është më e rëndësishmja, janë çështjet e besimit. Dhe thot, edhe çështjet e besimit, sqarimi i emrave dhe cilësive të Allahut, sqarimi i çështjeve tjera të gajbit, për
shumë detaje që kanë të bëjnë me ditën e gjykimit e kështu me radhë, edhe gjithashtu prej çështjeve më të rëndësishme është sqarimi i veprave, i ibadeteve, do thotë siç është namazi, zekati, agjerimi, haxhi, edhe secila vepër tjetër. Pra rregullat, detajet ne ka mësu i dërguari sallallahu alaihi wasallam, edhe gjitha kjo është me shpallje prej Allahut. Do të thonë, si ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mësdon libri, Kurani, edhe tjetra që është e njëjtë me Kuranin. Po mithlehu ma'hu. Do të thonë e njëjtë bashkë me Kuranin, mësdon edhe që do thotë suneti. Edhe çdo gjë që është në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është e barabartë me Kuranin. E barabartë në aspektin e argumentimit. Thotë Kurani dallon me atë që është fjalë e Allahut, edhe është mucize, dhe më thënë që nuk ka mundësi askush ta sfidoj, pra prej kur ka ardhë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam deri ditën e sotshme dhe deri në ditën e gjykimit, askush nuk mund të sjellë diçka të ngjashëm me Kuranin. Edhe gjithashtu tjetri dallim është se leximi i Kuranit është ibadet. Do më thënë, vetë leximi dhe shqiptimi i Kuranit është ibadet. Kurse hadithi nuk i ka këto veçori, por për aspektin argumentimit, si në akide, si në vepra, është i barabart me Kuranin dhe nuk ka asnjë dallim. Do më thënë, ajo që vërtetohet në Kuran dhe ajo që vërtetohet me sunet është e barabart plotësisht, edhe për akide, edhe për ibadete, edhe për halal dhe haram, edhe për rregullat e raporteve mes njerëzve e kështu me radhë. Sepse çdo gjë, do të thonë, Allahu na ka urdhëruar që çdo gjë ta pasojmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, thamë a funksioni pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë sqarimi i Kuranit, siç ka tregu Allahu në Kuran. Edhe ka, prandaj ka urdhru Allahu, ve ma atakumur rasulu fe khuduhu, atë që ju a jep i dërguari atë merëni, ve ma nehakum anhu fentehu, atë që ju andalon largohuni, fel jahdheri ledhine ju khalifune an emrihi, let pra të ken kujdes të adin ata që e kundrështojnë urdrin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, en të usibehum fitne, ata do t'i godas një fitne edhe do t'i godas dënimi i dhemshëm. Do thot që ai që e kundrështon sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është i kërcënuar. Me këto dy kërcënime të rrezikshme, pasi fitne është, si ka thënë Imam Ahmedi, fitne është shirku. Edhe ky kuptim gjithashtu vërtetohet në Kur'an. Në shumë ajete shirku përmendet me emrin fitne. Do thot wa qatiluhum hatta la takuna fitna. Do thon luftojni ata derisa mos mbetet fitne, wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Edhe i gjithë adhurimi të jetë vetëm për Allahun. Do thon se është të zhduket shirku dhe të mbetet vetëm tauhidi. Edhe ajete të tjera, do thon se ka thënë Imam Ahmedi, pra fitne është shirku. Se kur njeriu e kundërshton urdhrin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allahu ja devion zemrën dhe ai shkatrohet, dhe më thënë bije në shirk, edhe prandaj e pret dënimi i dhemshëm. Do thotë kjo është çështje shumë e rrezikshme. Pra kundërshtimi i urdhrit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është rrezik shumë i madh. Mirë po, për shkak të dobësisë të bindjes tonë, edhe për shkak të diturisë së dobët që e kemi, frika prej kësaj është e dobët. Do të thënë, frika prej kundërshtimit të sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është frikë shumë e madhe, pasi pasoja e shohim, do të thënë se është, pra Allahu na paralajmëron, le të kenë kujdes, do të thënë feljahve, do të thotë tahdhir në gjuhën arabe është paralajmërim, edhe nuk e di si ta përkthej përveç se le të kenë kujdes. Dhe më thënë është forme e paralajmërimit. Dhe më thënë ruhuni, që mos e kundërshtoni urdhrin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse pas kundërshtimit të urdhrit të tij vjen fitnja,
që është rënja në shirk. Allah na ruajt. Edhe pas kësaj atëre vjen dënimi i më i madh. Prandaj ne duhet vazhdimisht për secilën çështje t'i kushtojmë rëndësi asaj se çka ka thënë Allahu dhe çka ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për shkak të dobësisë diturisë, më shumë angazhohemi çka ka thënë filani dhe filani. Më shumë angazhohemi me librat e njerëzve, edhe me fjalët e njerëzve. Madje ka subhanallahu dëgjojmë fjalët e njerëzve që përmendin, thonë ka thënë filan dietari se kjo punë duhet kështu kështu. Në realitet ajo tekstualisht është në fjalët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Domethënë prej për shkak të largimit prej sunetit. Nuk thonë se kjo është suneti i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ose ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kështu, po thonë ka thënë filan dietari se duhet kështu. Kur ajo është tekstualisht e thonë në sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ose gjithashtu është në tekstualisht e thonë në ajet. Pra vazhdimisht duhet ta edukojmë vetveten që kur flasim për çështjet e fes, të flasim, ka thonë Allahu, ka thonë pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam. Edhe kjo është edukim i muslimanve që të mendojnë rreth Kuranit dhe Sunetit. Vazhdimisht, do thotë me lexu Kuranin, me mësu Kuranin dhe me meditu rreth ajeteve të Kuranit. Do thotë ajo është obligim i muslimanit, se Allahu ka thonë për Kuranin, kitabun enzelnahu i lejke mubarakun, li jetë debberu ajatihi ve li jetë dhekkera ulul elbab. Dhe më thënë, kjo është liber i bekuar, që e kemi zbritur që ata të mendojnë rrëtha jetëve të Kuranit, dhe më thënë, ti meditojnë edhe që të përkujtohen njerëzit e menqur, se menquria është kuptimi i Kuranit. Edhe njeriu në qëfse angazhohet me leximin e Kuranit edhe meditimin rrëth kuptimeve të Kuranit, duke emsu edhe sunetin, kjo është ajo që është obligim për secilin musliman. Edhe nëse gabon ndonjë herë, do thotë gabimi i tij është gabim i zakont, edhe i falur, edhe e korrigjon shpejt. A nëse largohet prej Kuranit dhe Sunetit me pretendim se nuk ka mundësi me kuptu, kjo është gabimi më i madh. Edhe bazohet vetëm në fjalët e njerëzve. Kjo është ajo që kanë sjell bidatin e medhebizmit, do të thonë se thonë njeriu patjetër duhet ta ndjek një medheb, edhe nuk guxon të mendojë rreth Kuranit dhe Sunetit. Do të thonë krejtësisht e kanë kput lidhjen mes muslimanëve dhe Kuranit dhe Sunetit, që është burimi i gjallërisë dhe i udhëzimit të tyre, edhe i kanë lidh me persona. Do të thonë duhet ta pasosh vetëm filanin, edhe jo të mendosh ti rreth Kuranit dhe Sunetit. Përkundrazi, secili musliman duhet vazhdimisht të merret me leximin e Kuranit, me leximin e Sunetit, edhe kuptimin e thellë të Kuranit dhe Sunetit. Nëse she paqartësi, atëherë i pyet dietart. Edhe nëse gabon, do të thon kur korrigjohet gabimi, duhet ta pranoj korrigjimin. Edhe kështu vazhdon pra muslimani në praktikimin e fesë dhe jo largim prej Kuranit dhe Sunetit, sepse do të thon ky lloj i largimit është praktisje Kuranit. Si ka thënë wa qala ar-rasulu rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-quran mahjura. Thotë pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, o Zot, populli im e kanë braktis Kuranin, do të thonë janë largu prej Kuranit. Edhe ka komentime për këtë se çka do thotë braktisja e Kuranit, ka komentime të ndryshme, edhe një prej tyre është largimi prej leximit dhe largimi prej meditimit të Kuranit, do të thënë rreth Kuranit. Edhe kjo padyshim se është braktisje, edhe drejtim ka fjalët e njerëzve, kurse fjalët e njerëzve nuk kanë vlerë në krahasim me fjalët e Allahut, pasi dallimi mes fjalëve të Allahut dhe fjalëve të njerëzve siç është dallimi mes Allahut dhe njerëzve. Prandaj njeriu pra shohim se Allahu e ka dërguar këtë Kuran me këtë qëllim që njerëzit meditojnë rreth ajeteve, ti mendojnë, do të thonë ta lexojnë tefsirin e sakt prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sahabët të gjithë kanë mendu rreth Kuranit. Kur kanë pas diçka të paqartë, e kanë pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, çka do thotë kjo?
ose si është kuptimi i kësaj, e kështu me radhë, do më thënë se Kurani dhe Suneti janë të pandashëm. Për ta kuptu Kurani, duhet pa tjetër të mësohet edhe Suneti i sakt i pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem. Prandaj ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, la ulfiyanna ahadakum muttaki'an ala arikatihi yatihi al-amru mimma amartu bihi aw nahaytu anhu. Do thot mos ndodh që ta gjej një njeri të shtrirë në koltukun e tij, ku të cilit i vjen një prej urdhrave të mi ose një prej ndalesave të mija, dhe a i thot la edri ma wajed na fi kitabillah i te ba'nahu, të më thënë nuk e di, atë që gjem librin Allah të atë e pasojmë. Kjo është paralemrim i ashpër për pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, që mos ndodhë kështu, sepse kur të ndaj njeri u sunetin prej Kuranit, atëhere ka humb edhe Kuranin edhe sunetin. Edhe kjo thamë është në realitet është kufër në Kuran, do të thënë mohimi Kuranit përpara mohimit të sunetit pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem. Edhe Allahu ka thënë fala wa rabbika la yu'minun, do të thënë këtu ka betime të fuqishme, përforcim shumë të madh betimit. Njëherë Allahu betohet në veten e tij madhështore dhe të shenjtë, pra betohet në vetvete, edhe ai është betimi më i madh. Edhe nuk ka betim më të madh se ky. Për njeriu nuk lejohet asnjë betim tjetër përveç se betimin Allahun, kurse Allahu betohet edhe në krijesat e tij, por në këtë rast Allahu është betuar në veten e tij madhështore, që do të thonë se është betimi më i madh që ekziston. Por edhe këtë ka përforcu me la përpara. Jo, fala wa rabbik. Do të thonë edhe fe gjithashtu është për përforcim, pra jo pasha Zotin tënë, nuk janë besimtar. Do më thënë, nuk janë besimtar ata të cilët nuk e pranojnë gjykimin e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem. Do më thënë, hatta ju hakimuke fima shajara bejnahum. Kur të kenë mos marveshje, të të marrin për gjykatës ty. Kjo është e para. Pa këtë, njeriu nuk është besimtar. Mirë po, a mjafton vetëm që gjykohen të pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem? Nuk mjafton vetëm kjo. Por pas gjykimit pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, mos ndjen paknaci ose ngushtim në zemër. Do të thonë mos pajtim ose shprehje paknacisë, pse është ky gjykim kështu, pse do thotë ndjen keqardhje prej asaj që ka gjykuar pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, por wayusallimu taslima, për të nënshtrohen plotësisht edhe me lumturi edhe me gëzim që e kanë arritur gjykimin e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, sepse ai është gjykimi më i mirë. Edhe në të është shpëtimi. Thotë që se njeriu nuk e merë për gjykimin e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, pastaj edhe kur e dëgjon gjykimin ka paknaci edhe nuk i nënshtrohet, të më thonë se Allahu betohet me betim shumë të fuqishëm, se ai nuk është besim. Kurse fjale Allahut është mjaftueshme, duhet të kuptojmë se fjale Allahut nuk ka nevoj për betim. Të më thonë edhe në qofë se është pa betim, ne kemi obligim të besojmë si të vërtet absolute, pasi fjala me vërtet është fjala që e thotë Allahu subhanahu wa ta'ala. Por kur Allahu betohet, dhe më thënë është përforcim dhe fuqizim shumë i madhi ati kuptimi. Dhe thotë nuk janë besimtar ata që nuk e marrin për gjykatës pejgamberin sallallahu alejhi dhe sellem, dhe pas gjykimit, pra mos kenë ndjenjë të pakënaqësisë ose ngushtimit prej gjykimit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, por të dorëzohen plotësisht. Atëherë do thotë një njeri që dyshon në gjykimin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, a është në rregull ose a duhet të zbatohet ose jo? Një njeri që mendon se ka gjykim tjetër që është më i mirë se gjykimi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ose një njeri që mendon se edhe gjykimi i tjetër kujt është njësoj si gjykimi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ose domethënë si gjykimi i Kuranit dhe Sunetit. Një njeri që mendon se gjykimi i Kuranit dhe Sunetit është më i mirë, po lejohet edhe gjykimi i tjetër kujt, gjithë këta janë në kufër, domethënë dalin prej Islamit. Ai që mendon se bën tjetër gjykim, ai pa marrë parasysh se është atë si të barabartë me gjykimin e Shariatit ose më të vlefshëm ose më dopt për të lejuar, gjitha këto janë kufër, dalje
e plot prej islamit. Por në qofë se i dorëzohet edhe pranon plotësisht gjykimin e Kuranit dhe Sunetit, edhe thotë se nuk lejohet asgjë tjetër përveç kësaj, por ndoshta ndonjëherë bën, do të thënë ato janë mëkate për shkak të epsheve, nuk e zbaton atë po zbaton diçka tjetër, atëherë ai llogaritet prej mëkatarëve. Prandaj Allahu ka thënë për krishterët dhe jahudit se i kanë marrë ata priftat dhe rabin të tyre për të adhuruar përveç Allahut. Edhe ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam se adhurimi ndaj tyre ka qenë që ata e kanë bërë halalin haram, atë që Allahu e ka bërë halal, ata e kanë bërë haram. Ose atë që e ka bërë Allahu haram, ata e kanë bërë halal, edhe njerëzit e kanë pranu këta. Të më thonë, e kanë refuzu gjykimin e Allahut edhe e kanë marrë gjykimin e tyre, atëherë ata i kanë adhuru. Të më thonë, kjo është shirk ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe kjo në radhë të parë dhe më e vlefshme, më e rëndësishme është për çështjet e fesë, për çështjet e besimit akides, fillimisht, pastaj gjithashtu edhe për çështjet e veprave në fe. Nëse njeriu merr tjetër kënd që t'i sjell ligjet për në besim, akide ose për ibadete, atëherë ai kjo është puna më e madhe në të cilën ka marrë gjykues tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Të të ka njerës të cilët shumë bërtasin edhe thëtë japin zërë të qështja e gjykimit me ligjin e Allahut, edhe kanë për qëllim vetëm aspektet politike. Dëmë thënë, në realitet e kanë qëllim vetëm arritjen në pushtet. Kurse, kur bëhet fjalë për akide, nuk ju intereson gjykimi i Allahut, subhanahu wa taala. Dëmë thënë, flasin vazhdimisht për gjykim me shëriat, gjykim me shëriat, kurse në mesin e tyre ka njerës që thonë, pra që përkrahin akiden e panteizmit, wahdet ul wujud, ose hulul, ose njerës që ishajnë sahabet, ose njerës që u luten të vdekurve, që bëjnë të vafrë dhe vareve, njerës që bëjnë dhikër që është bidatë dhe në cilin ka shirkë, edhe njerës që fusin ibadete bidatet ndryshme, aty nuk ka për ata asnjë penges, nuk ju lëviz kjo dashuria e ashtu quajtur për zbatimin e shëriatit. Kurse, kur bëhet fjalë për pushtetart, atëherë vetëm bërtasin edhe e grithin zanin, të më thënë duke bërtit për gjykim me shëriat. Edhe të ne, gjithashtu, ka njerës që vazhdimisht, më thënë i bëjnë musliman qafira, për qështje vetëm të dyshimta, për qështje të pushtetarve, në realitet, kur vjen fjala të bidatxhi, të cilët kanë, dhe më thënë, kanë besime që janë kufër i qartë, thëtë wahdet ul wujud, pra njerës, e dini, sigur disa gjallarë, që vazhdimisht flasin për gjykim me shëriat, edhe i bëjnë qafira pushtetarve të muslimanve, dhe i bëjnë muslimantë, në përgjithësi qafira, kurse kur vjen fjala te Sejt Kutubi, i cili ka thonë se e gjitha që ekziston është vetëm Allahu, kjo është një shmëria e ekzistimit, edhe kjo është kufër. I ka sha disa prej sahabeve, ka fëndu të dërguarin Allahut, Musajn a.s. ka thonë se Kurani është i krijuar, për ata nuk ka asnjë problematik, të më thënë këta. Bile, lëvdojnë edhe e ngrejnë në gradat e shahidit, hynë gjithashtu në gjykimin e Allahut subhanahu wa taala për ghaib. Edhe tjetri, kur është pyet për xhamatut tebligh, të cilët kanë gjithashtu besime të shirkut, edhe bidate, veprime që janë shirk, edhe bidate tjera, edhe për ata thotë se ata janë prej njerëzve më të mirë, se janë që sakrifikojnë për fejnë Allahut e kështu me radhë, si i ka thonë, i ka lëvdu me lëvdatat më dha, kurse kur vjen puna për aspektin e politikës, atëherë, gjykimi me shëriat, të më thonë, tregonë se ajo është vetëm parullë e rrenshme, nuk është realitet se e duan shëriatin. Pra, zbatimi shëriatit edhe gjykimi, me gjykimin Allahut dhe pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, është fillimisht, si kanë thirë pejgamberët,
Dhe më thënë, pejgamberët e Allahut kanë thirë fillimisht në besim të pastër, akide të drejtë, tauhid, edhe besim të pastër në Allahun subhanahu wa taala. Pastaj gjithashtu edhe gjykimi në politikë edhe drejtësi, do të thotë që të jetë sipas ligjeve të Allahut, kjo s'ka dyshim. Mirë, po kjo është pjesë e akides, dhe nuk është e gjitha, do të thotë vetëm kjo. Edhe prandaj dietarët e marrin si shembull Nexhashiun rahimahullah, i cili në aspektin e akides ka gjyku me ligjin e Allahut. Ai ka qenë pushtetar, mbret, edhe akiden e ka pas të pastër, të drejt, ka besu në pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe në atë që ka sjellaj, kurse në zbatimin e ligjeve nuk e ka zbatu, madje edhe ka fshe besimin. Bile gjithashtu thuhet se as namaz nuk ka fal, pasi nuk e ka shfaq islamin, kurse besimin e ka pas. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, ka vdekur një vlla i juaj besimtar, edhe ja ka fal xhenazën, do të thonë në Medinë. Nuk është se, do të thotë, në qofë se ai kishte fol për zbatimin e shëriatit në praktik edhe për politikë e kështu me radhë, pa nuk e kishte pas këtë besim, a do t'ja kishte falë për nga meri salonansëm gjenazën, edhe a do t'ja kishte lëvdu se është besimtar. E ka lëvdu, do të thotë, në bazë të akides pastër, edhe pse, do të thënë, praktikim të shëriatit në shtetin e ti nuk ka egzistu. Edhe prandaj e shohim se si janë të përziera këto peshore, edhe si ju jepet përvarësi, do të thonë, veç këtij aspekti, sepse këtu ka edhe interes. Do të thonë, nuk po gjykojmë për niyetet e njerëzve. Mirë po, realiteti është se në lidhje me zbatimin e shëriatit në politik ose në drejtësi, në ligje, aty ka interes edhe njerëzor, kurse zbatimi i shëriatit në akide nuk ka interes njerëzor. Më thënë është vetëm për kushtim edhe pastrim i adhurimit vetëm dhe Allahut subhanahu wa ta'ala. Atëherë, kur njeriu e leket që është e pastër për Allahun dhe koncentrohet vetëm në këtë, edhe e shohim se, si që thashë, kundrështojnë, do thëtë flasin vazhdimisht për zbatim të shëriatit, kurse ata në vetë vetët e tyre, edhe në grupin e tyre, në partin e tyre, ose në përkrasit e tyre, ka njerës që kundrështojnë shëriatin në bazë, dhe më thënë në qështjen e të uhidit, në qështjen e emra dhe cilësive, dhe thot, nuk ja japin hakun atë që i takon Allahut subhanahu wa taala, në qështjet e ibadeteve, që nuk i bëjnë si pas sunetit për nga merit sallallahu alaihi wasallam, në praktikën e tyre, në pamjen e tyre, në fjalët e tyre, e tjera, e tjera, aty nuk ju intereson shëriati, kurse flasin vazhdimisht vetëm për aspektin politik, që do të thotë se ka munges të sinceritetit, ose do të thotë nuk është qëllimi vetëm të zbatimi i shëriatit, wallahu a'lem. Nëse kishin qenë sinqert, do të kishin vepru si që kanë vepruar për nga mertë, cilët i kanë thirë në pastrimin e adhurimit vetëm për Allahun, dhe i kanë thirur në njohjen e Allahut me emrat dhe cilësitë e tij, ashtu si i takojnë Allahut subhanahu wa ta'ala. Pastaj në vazhdim këtu autori rahimahullah fillon me përmendjen e haditheve dhe athereve, që do t'i lexojmë në mësimin e ardhshëm me lejen dhe me ndihmën e Allahut. E lusim Allahun që na bëj të dobishme atë që na ka mësuar, dhe të na mësoj atë që na bën dobi, dhe të na shtoj diturinë dobishme. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ta'allam ala al-ulama hatta ta'rif al-islam sahihan.